Reperi Mozik dhe Lotina Haziri janë në një lidhje dashurie tash e disa kohë. Lotina, një vajzë e re, e bukur dhe me një pamje joshëse, duket se së fundmi ka shtuar peshë. Këtë gjë edhe ajo e pranon vetë, ku thotë se kam shtuar 5 kg. Por të gjithë po mendojnë se mos ajo ka ngelur me barrë. Këto dyshime dhe interesi i publikut shtohen kur dihet se Mozik është njëri nga artistët më të pëlqyer të momentit. Por a do të bëhet baba sërish Mozik dhe Lotina për herë të parë nënë? Kjo e fundit thotë se jo, vetëm se ka shtuar peshë nuk do të thotë se ka ngelur me barrë. Ndërsa në anën tjetër është shtuar kureshtja ndaj fansave të Mozikut për jetën e tyre private, se a do të bëhen prindër apo jo.